Me datën 29 gusht 2020, Leonard Duka komunikon me Ervis Martinajn dhe i shkruan që të njësa logaritë që më the, kur do të mi apësh legët e mija. Dhe Ervisi i përgjigjet, që nëse bijem dakord nuk ti ha legët e tua, por flasim nga darka se jam diku. Me datën 31 gusht 2020, Leonard Duka komunikon me Ervis Martinajn dhe ky i fundit i shkruan që po të sqaroj logaritë e mija, tek hoteli jam dakord, e kena bler për gjysëm. Nda që shesim dhe merë gjysmën e legve, nda që bleje ti dhe më jep gjysmën. 2 milion është vlera e hotelit, dhe Leonardi i shprehet që e shesim se nuk dua hotel. Me datën 1 shtator 2020, Leonard Duka komunikon me Ervis Martinajn, të cilit i shkruan. O Vis, me këto skeme me mbaj varu nuk e di si e mendon, gjithsesi, unë qa pata ti nisa, dhe po e shikoj që ti e ke marrë letëshëm këtë punë. Gjithsesi, unë të dola borgjit, lekët e mija kërkova. Ti mbaj ato lek, unë kontaktin po ta heq, se s'kam për çfarë me të mbajt, dhe vazhdojmë si e kena nis. Me që ti mendon se do i mbash ato lek, do të pres një javë fiks për të mos sjell, dhe mbaj lekët për momentin. Me datën 2 shtator 2020, Leonard Duka komunikon me Erlis Dugën, dhe nga konteksti i përgjithshëm, dyshohet se në ambientet që frekuentojnë këta të dy, ka ushtruar kontrole policia me qëllim arrestimin e tyre. Erlisi dyshon që e ka dhënë informacionin Ervis Martinaj, prandaj nuk ka kthyer përgjigje për llogaritë e bëra. Ka thënë do t'i fus brenda dhe derisa të dalin këto, mbledh mendjen. Biseda vazhdon në lidhje me personin që i ka informuar që të largohen me sekonda, se kanë qenë duke pritur FNSH-n dhe Renean për t'i kapur. Në vazhdimsi diskutojnë që të shkojë Baca, Driando Bardhi tek shtëpia të heqë armët dhe telefonat, sepse nuk e njeh njerëj Bacën. Leonard Duka dyshohet se në këto momente është i strehuar tek shtëpia e Tucit Altin Gegës dhe Erlisi i shprehet që nëse jeni ngushtë aty tek Tuci, të shkoni tek shtëpia një personi me emrin Ladi. Me datën 3 shtator 2020, Leonard Duka komunikon me Ervis Martinajn. Ky i fundit ndër të tjerë i shkruan që në lidhje me atë që ke nis, kur të duash vazhdoje, se unë s'jam marrë me ty dhe me vëllain tënd. Te hoteli je ok me mua, tek bari more legët, more 20. Leonardi i shkruan që unë të kërkoj legët e mia me fol si burrat, jo kshu një herë në javë, dhe Ervisi ja kthen duke thënë që kam qenë në plazh dhe nuk punon telefoni, dhe se ti nuk ke burrni, se ke dash me mbram pas shpine. Si pas pak, biseda vazhdon në lidhje me logaritë që kanë me njëri tjetrin, në lidhje me një bar, i dyshuar lokali në blok, në lidhje me shuma parash, që kanë marrë nga një person me emrin Ermal dhe Elis. Në një moment, Ervisi shprehet që edhe atë skizofrenin, i referohet Santiago Malkos, që vrave ti më ke bërë nderë se do të më kishte ngelur mua në dorë, dhe nëse do, merrem edhe me ty. Mos e kruaj, ha ato lek, mbyll gjyqin e Kris. Unë të kam dhënë 500.000 euro plus lekët që i ke fut tek hoteli. Tek loto i kam bler 20.000 televizora dhe i kam në magazin. Kur të duhen merë kamionin dhe shko dhe merë i 10.000. Leonardi shkruan që unë kam futur 1.800.000 euro tek lotot me ty. Dhe fitimet i ke marrë ti pluset. Leonardi e pyet a do të më japësh lekët dhe kur. Ndërsa Ervisi i shkruan hajde blej hotelin ose gjej blerës dhe merë gjysmën. E kam pastruar dhe ka shku 2 milion euro. 1 milion janë të tuat. Ervisi i shkruan që ti më ke dhën 500.000 borgj dhe 400.000 ke paguar tek hoteli. Kur të duash hape luftën, po hape si burrat, por jo si skuth, si mi. Leonardi i shkruan, po ku ke burrni ti ore? Ti skuth je edhe me veten, jo mo me të tjerët. Po pasha Zotin këtu kemi për të qënë, legët e mia jo ti, po përveç Zotit nuk i handot. Ervisi i shkruan që unë nuk të kam vrarë shok dhe as nuk e kam mendu. 500 që më ke dhënë dhe lekët që ke fut tek hoteli, ti bëj shpejt. Kur të dua shko ngarkoja ma unën. Leonardi i shkruan, më vdek lisit kam folet kam dal borgjit. Bëj logarit dhe dua lekët brënda javës. Mos më thuj që s'të kam dal borgjit. Ervisi i shkruan, ore që son të jepi gaz dhe po jap dhe unë. Dhe lekët do t'i qoj dhe po i dhe gaz. Por dije që do mere me ty që sot. Do harroj vlonjatët se vetëm me ato jam marrë, se me ty nuk jam marrë, nga që ke marrë hakun tëndë. Leonardi i shkruan, mirë mirë se do merë mirë, se e kam bajt vetën më uqetsu, se thash po regulohemi, po me që do t'i kështu, ti ato lek nuk i gëzon pa vdekun, se janë djersa ime ato, dhe janë të mijat.
Llogarit janë ato që të them unë. I ka Ilia, e din shumë mirë ti. Paralelisht, Leonardi komunikon me Elis Dukën, të cilit i kërkon që t'i nisë foton e llogarive që ka me Ervis Martinën, së është duke folur me të. Leonardi i shkruan që e fshiva fara dhe Elisi i shkruan mirë a ke bo. Me datën 3 shtator 2020, Leonard Duka komunikon me Elis Dukën dhe ky i fundit i dërgon disa fotografi të bëra nga aparat telefonik tjetër, ku janë të shënuara targa makine 699XI, ML 010PF, Lincoln i bardh dhe Lincoln me targa greke. Leonardi e pyet se çfarë janë këto targa dhe Elisi tregon që këto targa janë në vëzhgim aktualisht në Vlorë, që dyshojnë që lëvizim ne me ato të Vlorës, kurse për Doqen dhe Armandon, dyshohet se i referohen Armando Sulejmanit, e dinë që janë në Vlorë dhe kanë shkuar të Tiranës atje. Në lidhje me kontrollin që policia ka kryer për arrestimin e Leonard Dukës, një person i ka thënë Erlisit që ato ishin çmendur fare se kush kishte nxjerr informacionin. Erlisi i shkruan që duhet i çojmë ndonjë lek këtij. Në vazhdimsi, Erlisi tregon në lidhje me çfarë ka mësuar nga një person i dyshuar punonjës policie, ku i tregon në lidhje me automjetin tip ML të përmendur më lart. I tregon që ato kishin 2 javë që na ruanin dhe se ato foto kishte 2 javë që ky i dyshuar i punonjës policie e kishte bërë vetë tek lokal Selekti të parkuar. Leonardi e porosit që ai, i dyshuar i punonjës policie, duhet takuar që të na jap më shumë informacion dhe të na tregoj të gjitha, foto, adresa dhe i kemi nder atij të japim një kafe, se na ka nderuar. Leonardi sugjeron që të çoj dikë për ta takuar, që nuk ka lidhje me ne, që mos ta marrim në qafë atë. Erlisi i shkruan që uni thash do të jap një kafe të mirë, mos e vrit mendjen. Dhe ai më tha, çat ju duhet, më thuaj.